Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini drejt për drejt në lajmet e mesditës këtu në televizionin kombëtar Klan News. Pas rreth një ore pritet që të fillojë procesi i lirimit të gjithë atyre që përfitojnë drejt për drejt nga ligji për amnistinë. Bëhet fjalë për 700 burgosur që do të lirohen më njëherë, 400 të tjerë përfitojnë ulje dënimi dhe gjithashtu përfitojnë edhe 2700 vet në shërbim prove. Me kolegen Glidona Daci tani që po ndjek nga afër procesin dhe ndodhet pranë burgut të grave këtu në kryeqytet. Glidona, të përshëndes, si po shkon në tërësi procesi i gatitjes? E kemi njoftuar edhe më herët se rreth orës 13 do të filloj edhe fizikisht procesi i lirimit të këtyre të burgosurve që përfitojnë nga ligji amnistisë. Përshëndetje Lefton, duhet theksuar që ende nuk ka një shifër përfundimtare nga ana e drejtorisë së përgjithshme të burgjeve për shkak të informacioneve të cilat çohen nga ana e strukturave të policisë por edhe prokurorive për çështjet të cilat janë ende duke u hetuar nga ana e institucioneve të akuzës, dhe për këtë arsye shifrat e ndryshojnë vazhdimisht. Numri është në rritje sipas informacioneve më të fundit që ne kemi marrë nga drejtoria e përgjithshme e burgjeve. Bëhet fjalë që deri më tani të paktën përfitojnë në total apo pritet të lirohen gjatë ditës së sotme sipas kalkulimeve më të fundit 720 persona të dënuar dhe të paraburgosur, por gjithsesi do të shohim se si do të shkojë deri në përfundim të gjitha argumentave, sepse vazhdimisht nga ana e prokurorive të pranë gjykatave të shkallëve të para apo edhe të apelit çohen informacione drejtorinë e përgjithshme të burgjeve për të bërë vlerësimet nëse këta persona kapen apo preken dhe përfitojnë nga ligji për amnistinë penale, ndërkohë që nga ana tjetër, të paktën sipas informacioneve më të fundit, rreth 14 deri në 15 gra pritet që të dalin gjatë ditës së sotme, ndërkohë pjesa tjetër diku rreth 25 gra, të cilat janë dënuar për vepra të lehta penale, pritet që të dalin edhe në ditët në vazhdim, por kjo shifër nuk është përfundimtare sepse mund të ndryshojë në bazë të gjitha kalkulimeve që po bëhen nga juristët e drejtorisë së përgjithshme të burgjeve, të cilët marrin në shqyrtim kërkesat apo argumenta që jepen nga ana e prokurorive dhe policive, dhe më pas bëjnë edhe vendimet nëse këta persona përfitojnë ose jo nga ligji për amnistinë. Ndërkohë që nga ana tjetër duhet theksuar për ta shpjeguar edhe një herë për opinionin publik se cilët persona përfitojnë nga ky ligj. Bëhet fjalë për meshkujt të cilët janë të dënuar me vendim të formës së prerë deri në 4 vite burgim, por që janë për vepra të lehta penale, femrat të cilat janë të dënuara deri në 5 vite burgim, po ashtu për vepra të lehta penale deri në ose vendimi i tyre duhet theksuar që duhet ketë marrë formë të prerë deri në datën 31/3/2024, gjithashtu nga ana tjetër përfitojnë nga ligji për amnistinë edhe të dënuarit meshkujt, të cilët nga dita e hyrjes në fuqi të këtij ligji i kanë mbetur më pak se 4 vite burgim për të shlyer, ndërkohë që për femrat duhet të jetë më pak se 5 vite burgim. Gjithashtu nga ana tjetër për personat meshkuj është ditën kur ka hyrë në fuqi ky ligj kanë qenë barës ose mbi 60 vjeç, po ashtu përfitojnë lirimin nga amnistia, ndërsa për femrat është mosha 50 vjeç, ndërkohë që gjithashtu përfitojnë edhe personat të cilët kanë qenë 9-18 ose barës me 18 vjeç në ditën kur ka hyrë në fuqi ligji, pra 31 mars 2024, por duhet theksuar që përjashtohen krimet e rënda, krimet kundër njerëzimit, krimet seksuale dhe krimet ekonomika, apo ato cilat i kanë shkaktuar një dëm të madh buxhetit të shtetit. Dhe për këtë arsye disa prej tyre nuk përfitojnë sepse ka pasur një kakofoni i informacionesh në lidhje me amnistinë penale. Gjithashtu nga ana tjetër duhet theksuar që miratimi i amnistisë ka pasur një kalvar të gjatë, që nga momenti kur ka nisur hartimi i projekt ligjit nga ana e Ministrisë së Drejtësisë ka pasur diskutime dhe debate të shumta midis opozitës dhe majorancës për të përcaktuar kriteret dhe se kush do të ishin personat të cilët përfitojnë nga kjo amnisti penale. Nuk përfitojnë subjektet të cilët janë dënuar nga ana e gjykatës posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar dhe prokurorisë posaçme, duke qenë se në pjesën më të madhe të rasteve në gjykatën e posaçme gjykohen persona të cilët kanë qenë funksionarë të lartëtror, edhe pse vepra penale mund të jetë shpërdorim detyre apo falsifikim dokumentash, tjetërsim prona, gjithashtu edhe nga ana tjetër edhe veprat penale të tjera më të lehta të cilat janë duke u hetuar dhe gjykohen nga ana e gjykatës posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Po ashtu nga ana tjetër duhet theksuar që pritet që numri më të madh të personave të cilët do të përfitojnë liri nga ambientet e burgut, ka burgu i Rogozhinës dhe burgu i Peqinit, për shkak edhe të numrit më të lartë të personave të cilët vuajnë dënimin në këto burgje. Duhet theksuar që burgu i Rogozhinës është burgu i sigurisë së zakonshme, ndërkohë që burgu i Peqinit ka edhe bllok të regjimit të posaçëm 41 bis, është bllok i sigurisë së lartë, dhe gjithashtu nga ana tjetër ka edhe persona të cilët vuajnë dënimin për shkak të veprave të lehta penale. Ndërkohë që në kryeqytet, po ashtu duke qenë se ndodhen dy paraburgime 313 dhe 302, sipas informacioneve më të fundit që ne kemi marrë nga drejtoria e përgjithshme burgjeve, janë 4 persona të cilët përfitojnë lirim të menjëhershëm nga burgu Minepeza, pra burgu 302 në kryeqytet.
qytet, të cilët do të dalin gjatë ditës së sotme për shkak të amnistisë penale, po ashtu nga ana tjetër, ligji për amnistinë parashikon edhe për faktin që për personat meshkuj të ketë një vit ulje dënimi, ndërsa për të dënuarat femra ka të paktën një vit e gjysmë ulje të dënimi. Gjithashtu nga ana tjetër janë duke u shqyrtuar të gjitha kërkesat që shkojnë nga ana institucioneve të tjera apo çështet të tjera të cilat lidhen me kallëzimet penale të cilat janë bërë nga ana e personave të ndryshëm pranë prokurorive dhe gjykatave. Gjithashtu nga ana tjetër duhet theksuar që përfitojnë nga amnistia edhe personat të cilat janë duke u gjykuar apo hetuar sa i takon pjesëmarrjes në tubime të palishme deri në datën 31/3/2024. Po janë protestuesit e opozitës, ndërkaq nëse marrim të mirëqen që është rreth 720 numri personave që do të përfitojnë drejt për drejt lirim ditën e sotme, ka një informacion si është balanca gjinore? Të paktën në total 15 gran është konfirmuar deri në këtë moment nga ana e drejtorisë së përgjithshme të burgjeve, të cilat përfitojnë nga ligji për amnistinë, por ende nuk ka asnjë shifër përfundimtare dhe zyrtare sepse gjatë ditës së sotme po flasim, ndërkohë që pjesa më e madhe janë meshkuj për shkak edhe të veprave penale dhe duhet theksuar që numri më të lartë të arrestuarve dhe të proceduarve janë të gjinisë mashkullore dhe ata do të kenë edhe numrin më të lartë të personave të cilët do të përfitojnë nga amnistia, ndërkohë që në ditët në vijim për shkak edhe të uljes së dënimit, kemi edhe persona të tjerë të cilët do të lirohen në ditët në vazhdim nga ana e drejtorisë së përgjithshme të burgjeve, pranë çdo institucioni të ekzekutimit të vendimeve penale, sepse tashmë në orën 13 pritet që nga secili burg në Republikën e Shqipërisë përjashtuar dy paraburgimet në kryeqytet, por edhe Mine Peza do të ketë 4 persona që lirohen, do të kemi në burgun e Reçit, Burrelit, Drenovës, Fushkrujës, Bradasheshi, Peqini, gjithashtu 325-a pra burgu i Grave në Alidem, gjithashtu nga ana tjetër ke edhe burgun e Drenovës, pra ka të gjitha burgjit në Shqipëri do të kenë personat të cilët përfitojnë nga ana amnistisë, por numrin më të lartë përpos e ka Rogozhina dhe Peqini, gjithashtu ka në burgun e Fier dhe në burgun e Kosovarve personat të cilët do të dalin edhe për shkak të uljes së dënimit apo për shkak të kritereve të tjera të përcaktuara në ligjin për amnistinë. Faleminderit Glidona për momentin, për gjitha aullësitë në lidhje me zbatimin e deri tanishëm të ligjit për amnistinë, do të mbetemi në kontakt për çdo zhvillim tjetër. Ishte drejt për drejt kolegja Glidona Daci. Në të tjera lajme, kryeinspektori i Inspektoratit Mbrojtjes së Territorit në Elbasan, Andri Mehja dhe një inspektor tjetër janë shpallur në kërkim. Gjykata e Elbasanit caktoi ndaj tyre masën e sigurisë, arrest në burg për veprat penale, shpërdorim detyrës dhe korrupsioni pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike. Denoncimi dy inspektorëve u bë nga emisioni Stop Televizionin Klan. Me anë të një sekseri, kryeinspektori Mehja i kërkoi një qytetari rishfet prej 2 milionë gjysmë lek për të ulur masën e gjobës nga 17 milionë në 5 milionë lek për ndërtimin pa leje të një tende. Emisioni Stop ka filmuar çastin që Mehja ka marrë paratë. Çështja tani pritet që t'i kalojë spakut. Në ditën e tretë të vizitës së tij në Emiratet e Bashkuara Arabe, ministri i Brendshëm Taulan Balla është takuar me ministrin e Drejtësisë. Pjesë e diskutimit mësohet se ishin çështjet e ekstradimit të shqiptarëve. Kjo çështje ka qenë në fokusin kryesor të autoriteteve shqiptare që prej muajsh po bëjnë përpjekje të vazhdueshme për të lidhur marrëveshje ekstradimi me Dubajin, vend ku fal Interpol Tiranës janë lokalizuar disa të shumë kërkuar nga drejtësia shqiptare. Ministri Balla gjithashtu u takua me presidentin e Emirateve të Bashkuara, Sheikun Muhammed bin Zayed Al Nahyan. Edhe në këtë takim u diskutua mbi marrëdhëniet me dy vendeve tona dhe mundësinë e zgjerimit të bashkëpunimit në fushat e policisë dhe të sigurisë. Përmes një reagimi të gjatë në rrjetet sociale, kryeministri Edi Rama u shpreh ndër të tjera se dokumentari i televizionit publik italian Rai 3 është një mënyrë sulmi ndaj kryeministres italiane Giorgia Meloni në kurisë të Shqipërisë. Sipas kryeministrit, vetë gazetari i emisionit Report i televizionit italian Rai 3 ka pranuar se ka gënjur mbi faktet e dokumentarit. Rama thotë se gazetari italian Giorgio Motola në intervistën e tij për mediat shqiptare ka gënjur kur thotë se Angela Gaci, sekretari i përgjithshëm i kryeministrisë, ka konfirmuar se ishte avokati disa trafikantëve të drogës. Vetë redaksia e emisionit Report në reagimin e saj thekson
se ju dërgoj një kërkesë zyrtare për intervist, por Edi Rama dhe Angela Gaci nuk kanë pranuar të japin këndvështrimin e tyre për faktet e rëfyra për para kamerave. Për më tepër, vetëm pas shumë përpjekjeve, thekson redaksia, avokatja Gaci ju përgjigj pyetjeve duke kufizuar në përgjigje në mënyrë lakonike. Ata kanë publikuar përgjigje të dhëna për mes e-mailit që mbajnë datën 5 prill 2024. Mediat italiane vijojnë që të flasin për turizmin e Shqipërisë, se rëndisin vendin tonë si një nga destinacionet më të bukura për pushimet e kësaj vere. Me titullin Si të kurseni për një udhëtim ëndrash, media italiane Tendenze di Viaggio jep këshilla për destinacionet më të bukura dhe më të lira për pushime këtë vit. Kjo përgjithshme italiane ka rënditur Shqipërinë në mes të destinacioneve më të mira ku turistët mund të kalojnë pushimet me shumë më pak shpenzime nga sa mund të imagjinohet. E konsideron vendin tonë një perlë të fshehur të Evropës me brigje mahnitëse, vende arkeologjike dhe qytete me interes historik, të gjitha me çmime shumë konkurruese. Ka kosto të ulta për akomodim dhe ushqim krahasuar me shumë vende të tjera europiane. Shëtitje në parqe kombëtare, vizitë në kështjella dhe në noja antike, banjo dielli dhe not përgjatë rivierës shqiptare janë vetëm disa nga aktivitetet që turistët e huaj mund të bëjnë në Shqipëri. Udhëtarët e huaj mund të eksplorojnë parkun kombëtar të Butrintit, një vend tjetër i UNESCO-s, ose të shijojnë ujrat e kristalta të qytetit së Ksamilit. Për më tepër, kryeqyteti Tirana ofron muzeume si dhe një jetë të gjallë të natës. Tekson se Shqipëria është ideale për turistët që udhëtojnë me makinë, pasi rrugët e vendit tonë ofrojnë peizazhe spektakolare dhe mundësi për të eksploruar fshatrat e vegjël. Në Maqedoninë e Veriut zhvillohet sot raundi i parë i zgjedhjeve presidenciale. Qendrat e votimit janë hapur në orën 7 të mëngjesit dhe do të mbyllen më tej në orën 19. Votimi ka nisur pa probleme dhe të gjitha qendrat janë hapur në kohë. Sipas të dhënave nga Komisioni Shtetëror i zgjedhjeve, i gjithë procesi po shkon në rregullisht. Më herët gjatë së martës kanë votuar qytetarët e diasporës, të burgosurit, të sëmurët dhe ata që qëndrojnë në azilet e të moshuarve. Me të drejtë vote janë mbi 1.8 milion qytetar, ndërsa këto janë zgjedhjet e shtata presidenciale që nga pavarësia e ish Republikës Jugoslave të Maqedonisë. Në garë në raundin e partë këtyre zgjedhjeve janë 7 kandidat, me styre edhe 2 politikanë shqiptar, Bujar Osmani dhe Arben Taravari. Nëse asnjë prej kandidatëve nuk merr mbi 50% të votave, atëherë dy kandidatët më të votuar do të shkojnë në balotazhin e 8 majit. Në këtë datë do të mbahen edhe zgjedhjet parlamentare. Pas disa muajsh vone, Senati Amerikan ka miratuar gjithashtu paketën e ndihmës ushtarake me vlerë 95 miliard dolar Amerikan që do të shkojë për Ukrainën, Izraelin dhe Tajvanin. Projekt ligji u miratua me një shumicë zdërmuese, 79 me 18. Senati Amerikan ka miratuar paketën prej 95 miliard dolar ndihmë ushtarake për aleatët e tij, e cila përfshin ndihmën e shumëpritur prej 61 miliard dollarësh për Ukrainën që synon të ndihmojë Kievin të mbrohet kundër luftimeve intensive ruse. On this vote the yeas are 79, the nays are 18. Projekt ligji u miratua me një votim dërmues 79 vota pro dhe 18 kundër. Një shumicë dypartiake në Senati u bashkua dhomës. Unë do ta nënshkruaj këtë projekt ligj në ligj dhe do t'i drejtohem popullit amerikan sapo të arrijë në tryezën time, në mënyrë që mund të fillojmë dërgimin e armëve dhe pajisjeve në Ukrainë këtë javë, tha Biden në një deklaratë. Falenderoj liderin e shumicës Chuck Schumer dhe udhëheqësin e Republikan Mitch McConnell dhe udhëheqësin e tyre të fortë në avancimin e këtij legjislacioni dypartiak, si dhe të gjithë senatorët amerikanë që votuan në favor të tij. Postoi në media sociale disa minuta pas miratimit të projekt ligjit presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky. Miratimi i ndihmës prej 61 miliard dollarësh për Ukrainën vjen ndërsa Kievi ka nevojë të jashtëzakonshme për furnizime të reja ushtarake, dhe Rusia ka intensifikuar ofensivën. Dhoma e përfaqësuesve miratoi projekt ligjin të shtunë përmes 4 votimesh. Mes të tjerash, zyrtarët amerikanë kanë bërë të ditur se Pentagoni është gati të dërgojë 1 miliard dollar një paketë ndihme të re ushtarake në Ukrainë, pjesa më e madhe e cila do të mbërri pas javëve të ardhshme. Kjo përfshin automjete, municione të mbrojtjes ajrore Stinger, municione shtesë për sistemet e raketave të artillerisë me lëvizshmëri të lartë, municione antitank TOW
dhe javelin dhe armë të tjera që mund të përdoren më njëherë në fushën e betejës. Kjo paket ka gjithashtu edhe 26 miliardë dollar ndihmë për Izraelin dhe ndihmë humanitare për qytetarët e Gazës dhe 8.12 miliardë dollar për Tajvanin dhe Indo-Pacificin. Ndërkaq në Senatin Amerikan ka përparuar edhe projekt ligji që synon të ndaloj përdorimin e aplikacionit TikTok. Vendimi i Senatit i jep kompanisë MOM të aplikacionit 9 muaj kohë për të shitur aksionet, në të kundërt, aplikacioni do të bllokohet. Pas votimit nga dhoma e përfaqësuesve dhe Senati Amerikan ka miratuar një projekt ligj historik që do të ndaloj TikTok-un në Amerikë. Ky vendim i jep kompanisë MOM ByteDance 9 muaj kohë për të shitur aksionet e tij ose aplikacioni do të bllokohet në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Projekt ligji tani do t'i dorëzohet presidentit amerikan Joe Biden, i cili ka thënë se do ta nënshkruajë atë në ligj sapo të arrijë në tryezën e tij. Nëse SBA-ja është e suksesshme në detyrimin e ByteDance për të shitur TikTok, çdo marrëveshje do të kishte ende nevojë për miratim nga zyrtarët kinez, por Pekini është zotuar të kundërshtojë çdo lëvizje të tillë. Analistët thonë se procesi mund të zgjasë vite. Masa u miratua si pjesë e një pakete prej 4 projekt ligjësh që përfshinin gjithashtu ndihmën ushtarake për Ukrainën, Izraelin, Tajvanin dhe rajonin Indo-Pacificor. Frika se të dhënat për miliona amerikan mund të bien në duart e Kinës kanë nxitur përpjekjet e Kongresit për të ndarë TikTokun nga kompania me bazë në Pekin. Javën e kaluar kompania e medjave sociale bëri të ditur se projekt ligji do të shkelte drejtat e fjalës së lirë për 170 milion amerikan, do të shkatërrojë 7 milion biznese dhe do të mbyllë një platformë që kontribon me 24 miliardë dollar në ekonominë amerikane çdo vit. TikTok ka bërë të ditur se ByteDance nuk është një agent i Kinës apo i ndonjë vendi tjetër dhe këmbgul se nuk është një firmë kineze, duke treguar se firmat globale të investimeve zotërojnë 60% të saj. Shefi ekzekutiv i saj tha muajin e kaluar se kompania do të vazhdojë të bëjë gjithçka që mundet duke përfshirë ushtrimin e të drejtave të saj ligjore për të mbrojtur platformën. Më herët disa ligjvënës amerikanë u shprehën të shqetësuar se bllokimi i TikTokut mund të zemërojë miliona të rinj që përdorin aplikacionin grupvotuesish, ky që vlerësohet si vendimtar në zgjedhjet e nëntorit. Ekonomia e Britanisë së Madhe do të hyjë tani në gjendje lufte. Kjo vjen pasi kryeministri Rishi Sunak njoftoi se shpenzimet për mbrojtjen do të rriten në 2.5% të prodhimit të brendshëm bruto, duke e bërë vendin shpenzuesin e dytë më të madh për mbrojtjen brenda NATO-s. Britania e Madhe është zotuar të rrisë shpenzimet e mbrojtjes në 2.5% duke te kaluar kështu objektivin e NATO-s. Duke qëndruar për krah liderit të NATO-s Jens Stoltenberg në një bazë ushtarake në Poloni, kryeministri britanik Rishi Sunak tha se për rreth 6 viteve do të rritet prodhimi për municionet, duke e bërë Britaninë e Madhe shpenzuesin e dytë më të madh të mbrojtjes në NATO. Së pari, ne do ta vendosim industrinë e mbrojtjes së Mbretërisë së Bashkuar në një bazë lufte. Ne do të rrisim shpenzimet e mbrojtjes mbi 2% të prodhimit të brendshëm bruto deri në vitin 2030. Gjatë 6 viteve të ardhshme, ne do të investojmë deri në 75 miliard pound në mbrojtjen tonë. A i tha se një nga mësimet kryesore të luftës në Ukrainë ishte se vendet kishin nevojë për rezerva më të mëdha municionesh dhe bëri thirrje që të rimbushin ato sa më shpejt. Mes të tjerash, Rishi Sunak u shpreh se Britania do t'i dërgojë Ukrainës këtë vit një mbështetje gjysmë miliard pound shtesë. Duke qëndruar së bashku me homologun e tij polak Donald Tusk gjatë vizitës së tij në Varshavë, Sunak shtoi se Britania do të vendosë gjithashtu mbi 16.000 trupa britanike në Poloni si pjesë e stërvitjes së NATO-s Tefas Defender. Ndërkaq, mes të tjerash, sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg u shpreh se SBA-ja mbetet një aliat i vendosur dhe besnik i NATO-s. Një NATO e fortë është e mirë për Evropën, por një NATO e fortë është gjithashtu e mirë për Shtetet e Bashkuara. Së dyti, të gjitha aliatët po i ofrojnë mbështetje të madhe Ukrainës dhe kjo është vetëm një pjesë e buxhetit të mbrojtjes. Ne nuk kemi ushtar të NATO-s në rrezik. Mbështetja e Ukrainës nuk është bamirësi. Mbështetja e Ukrainës është një investim në sigurinë tonë. Kryeministri Rishi Sunak do të takohet gjithashtu edhe me kancelarin gjerman Olaf Scholz në Berlin, për të cilin udhëheqësi britanik shpreson se do të thelloj bashkëpunimin për sigurin, pasi ai njoftoi lëvizjen e Londrës për të rritur shpenzimet e mbrojtjes. Dhe ishte kjo gjithçka për këtë edicion.